Me që 21 mars është dita ndërkombëtare e poezisë, ne të ftuar kemi profesoreshën dhe gjuhëtarën Melihate Zeqiri. Sunjusha Melihate, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Me që sot vetëm është dita ndërkombëtare e poezisë, po flasim në përgjithësi për leximin, sa lexojmë ne si shoqëri? Ne si shoqëri tani lexojmë mirë, por nuk jemi në nivel të kënaqshëm për shkak që këtu besoj që ka ndikuar edhe zhvillimi i teknologjisë, ku tash shumë të rinë mirën me leximin me leximin flash në internet, në rrjetet sociale, dhe më pak lexohen tekstet, librat e gjërat të cilat më herët janë përdorur më shumë. Po, ju jeni profesoresh në shkollën fillore Meto Bajraktari dhe në shkollën e mesme profesionale 7 shtatori. A mundesh ndoshta pak me na tregu edhe për nxënësit ju si profesoreshë gjuhës shqipe? Sa janë të interesuar ata për të lexuar? Sa janë të interesuar për të qenë krijues letrar? Sa i përket leximit, nëse ne ju sillim libra, tekste të cilat kanë shprehin interesim nxënësit dhe ju përgjigjen grup moshave të tyre, lexohen. Lexohen, por kemi nxënës të cilët vazhdimisht lexojnë. Kemi një pjesë të nxënësve që lexojnë më pak, por prap lexojnë diçka. Mirë po, sa i përket krijimeve, kemi nxënës që shprehin shumë interesim. Kemi nxënës që ka fillu qysh nga cikli ullët të mirët me shkrimet dhe të filloj të i botoj ato, ose të filloj edhe të mirët gjdo vit shtoj diçka në atë folderin e vetë cilin a i ka krijuar. Dhe me ndonë që një ditë së shpejt të botoj edhe një liber. Mirë po vazhdimisht e pasuron atë shkrimin, atë pjesën të cilin aji e ka ndoa për vetën e ti. Po, dërsa të flasim pak edhe për grupet letrare. Kujtoj që unë kur kam qenë në shkollë fillore, kam qenë pjesë e këtyre grupeve letrare dhe dua di që a janë akoma në përshkollat fillore dhe të mesme të grupe dhe sa janë nxënësit e interesuar që t'jenë pjesë e këtyre grupeve letrare? Po, ende janë këto grupe letrare, mirë po tani një lecime kemi përshkak që gjuhëtari i ri miret më shumë me grupet letrare, po ashtu edhe shoqata shkrimtareve në ofron mundësi ku përveç teksteve që në ofrojnë, veprave letrare që në ofrojnë në shkollë, ata në ofrojnë mundësin që ne të kemi bashkëpunim me ta. Disa për i tyre, nëse ne organizojmë një orë letrare, ata janë në gjendje dhe janë të gatshëm çdo moment të vinë, të mbajnë dhe t'ju të regojnë për krijimet të tyre letrare, qoftë poezi, qoftë prozë, qoftë roman, qoftë dramë, qoftë çfarë do zhanri letrarë. Kështu që kjo mundësit janë shumë më të mira, që në nxënësit sot të kenë aftësi dhe të kenë mundësi që të zhvillojnë aftësit e tyre në çdo zhanri letrarë, në veçantë në poezi. Mirë, të ndalemi pak tashmë tek poezia. Sa ndoshta juve si profesoresh, sa ju flen në shpirt ky zhanër letrar, apo keni ndonjë zhanër tjetër të preferuar? Përveç poezisë, një zhanër që më pëlqen shumë është edhe proza. Mirë po, poezia ka veçantinë e saj, sepse në poezi shpesher krijuesi na thot pak fjalë, por ato fjalë në kontekst kanë domethënie të veçantë. Dhe të rinjët sot mirë, ka një pjesë e mirë që kanë shprehur interesimin e tyre në poezi. Nëse mund të cek ditën e sotme, me qenë se është dita ndërkombëtare e poezisë, dhe në nivel komunë është organizu për herë të parë, mirë që aty kanë pasë rast shumë nxënës që ti dërgojnë ato krijimet në fushën e poezisë të cilat i kanë kriju vetë, ma ndej ato janë përzgjedhë në nivel shkollë nga grupet profesionale të shkollës, nga aktivi profesional i gjuhës shqipe, pas ta i kanë kaluar në komunë, drejtorinë komunale të arsimit, ku ato nga komisionet i veçantë, janë përzgjedhë dhe sot kanë pas rast që ata letrarët e cilët janë përzgjedhë më të miret, ti prezentojnë poezitë e tyre, të cilat do të përmbledhen dhe do të botohen me një libër, ku ai libër do të shpërndohet në ditën ndërkombëtare të librit që është me 2 prill. Aty do të kenë mundësi që të shohin botimet e tyre dhe të njihen edhe studius, krijus të rinë me punimet e tyre. Po, ndoshta edhe këta të fitojnë një përvojë dhe ta shfaqen atë talentin e tyre për shkrim. Mirë, i përmende, dhe më thonë, kjo është ndoshta si një pjesë organizimit për ditën botërore të librit. Ndërsa, sa i përket organizimeve që bëhen për ditën ndërkombëtare të poezisë, si që ishte edhe 21 marsi, sa po ju pëlqen ajo qëfar po organizon komuna, dhe më thonë organizimet që kanë qenë në kuadrët kësaj dite?
Mirë, komuna këtë herë ka të rgu një organizim të shumë të mirë, është të rgu një i organizim mjaft i sukses shumë, me qenë se nëzënës për herë të parë kam pas mundësi që në nivel komune ta të rgujnë vetën, për ndryshë nëse cila shkolli ka i jep ato mundësi të cilat ju takojnë nëzënësve, dhe aty ata i shprehin edhe i paraqisin punimet e tyre, mirë po këtë rast, komuna ka bërë një punë shumë të madhe, sepse për herë të parë ka fillu të miret me krijimet e reja, me krijus të ri, ka fillu të miret me data të veçanta, sepse dita e poezisë, dita ndërkuptare e poezisë është një datë shumë e veçantë për krijuesit e rinj, sikurse janë edhe data të tjera. Për shembull kemi datën që është edhe dita ndërkuptare e gjuhës amtare me nisjen e shkurt, dhe kjo ditë festohet në disa shkolla, por në nivel komunal ende s'ka fillu të festohet, ku presim vitin e ardhshëm të edhe ajo të shë dritën e saj në nivel të komunës së Prishtinës. Mirë po, komuna, drejturia komunale arsimit po të rëgohet shumë e sukseshme se përket organizimeve aktiviteteve të cilat ngjallin nxënësit dhe ju krijojnë mundësi që ata ta shprehin talentin e tyre dhe të kenë mundësi që talentin ta përforcojnë, të vitesohen në fushën e tyre. Komuna e Prishtinës edhe vitin e kaluar ka organizu Prishtina Lexon, një aktivitet që ato kanë lulëzu shumë fëmijë, shumë të rinj, që është të rgu shumë i sukseshëm. Dhe ko pas kohë, veç po vrehen ato dobit e tyre, po vrehen, si t'i quajmë, ato po vrejt entuziasi i tyre që po dojnë edhe po shprejnë interesim, dë vazhdojnë tutje. Po, shpresojmë që bile këto organizime tjenë ato që do të nxisin më shumë leximin tek ne, përshkak se po flasë ndoshta edhe për shitësit e librave cilët vazhdimisht ankohen për pjesën më të madhe të qytetarëve tek ne, të cilët shumë rrallë ndoshta nga një edhe asnjëherë nuk shkojnë ta blejnë një libër, ta lexojnë ashtu të për qef, në rastet kur nuk janë të detyruar ta bëjnë një gjë të tillë. Edhe një pyetje të fundit, a mundesh më na bë pak dallimin mes të viteve të kaluara të organizimeve, po flasim për kryeqytetin, edhe organizimeve që ishin si vjet? Dhe organizim. Vitet e kaluara në kryeqytet kanë qenë me pak pasive, se ku ka qenë problemi nuk mund të them asgjë, mirë po kanë qenë me pak pasive, sepse nuk kemi pas do një aktivitet që është paraqit në sheshin Nën Terezë, në sheshin Zer Pajziti, thjesht në sheshet e Prishtinës, ose në parkun e Gërmisë, kurse vitet e fundit po vrejet një gjallënim, po vrejt një interesim komunal, sepse gjitho aktivitet që organizohet në mënyrë institucionale është më zërtar dhe askush nuk heziton të marë pjesë. Mirë po, kur organizohen aktivitetet të cilat kanë bëjnë në nivel të shkollës, organizohen brenda shkollës, kryet aje aktivitet, ata nxënës paraqesim në punën në tyre dhe në fund të përmbyllin ashtu se kanë parashiku. Por, kur organizohen në nivel komunal, kjo mendoj që ka një rëndësi jashtë zakonisht të madhe, sepse ato kanë mundësi të marrin pjesë shumë nxënës, jo vetëm ata krijues letrar që janë në numër me të vogël, por kanë mundësi të marrin pjesë edhe nxënës të tjerë që nuk kanë ndonjë krijim. Mirë po, mund të inspirohen nga ata që i dëgjojnë. Ti nisin, domethënë, ti ken fillimet e tyre. Fillimet e tyre dhe ta shohin. Ndryshe është kur një nxënës del dhe e dëgjon në qendër, del e dëgjon një bashkëmoshatar të tij se çfarë ka shkruar, dhe ndryshe është kur brenda shkollës ata nihen në mes veti. Dhe ndoshta nuk ju shualë shumë interesim, sa interesohen kur kanë rast të takohen me nxënës të shkollave të tjera, me një numër më të madhe nxënësve, me moshatarë të tyre dhe të shkëmbin mendime, idejtë të tyre, krijimet të tyre. Dhe kjo mendoj që sa ma të bashkum, ata vetëm edhe më shumë kanë mundësi dhe fitojnë shpërhi, fitojnë vetë besim që të vazhdojnë tutje. Po. Shpresojmë që 21 mars i vitit 2017 na gjej më të lexuar, na gjej më të interesuar për libra në përgjithësi. Unë kaq kisha, faleminderit shumë zëmisha Milihate për gjitha informacionet që na ishpalosët. Faleminderit juve, ishte knaci.